Xhafer Tahiri i LDK-s ka nënshkruar marrëveshje koalicioni para balotazhit në vushtrim me vetëvendosjen e Albin Kurtit, përkatësisht kandidatin e kësaj partie për kryetar komune, Sulejman Mehollin. Pamja që erdhi fill pas mbrojtjes që Xhafer Tahiri ja bëri si avokat të akuzuarit për korrupsion nga radhat e vetëvendosjes Faruk Muja, ka shkaktuar buj dhe uti në opinionin publik, madje edhe në vetë LDK-n, duke qenë se ky veprim i Tahirit erdhi pa koordinim me partinë e tij. Mes shumë reagimesh ishte edhe ky i gazetarit Liri Mehmetaj, i cili kërkon nga kryetari i LDK-s Lumir Abdixhiku që ta përjashtojë nga partia Xhafer Tahirin. Vëllai i Tahirit, Ahmeti, në një koment te gazetari Liri Mehmetaj, thotë se për ta përjashtuar vëllain e tij nga partia duhet me pas koqe. Në vushtri raportohet se është arritur një koalicion paszgjedhor mes kandidatit të Lidhjes Demokratike të Kosovës Xhafer Tahiri dhe kandidatit të vetëvendosjes Sulejman Meholli. Pas arritjes së marrëveshjes, kryeministri në detyrë Albin Kurti theksoi se bashkëpunimi synon që të sjellë përfitime konkrete për qytetarët. Më datën 9 nëntor, le të punojmë jo për çdo ditë, por për çdo orë që këtë marrëveshje për bashkëqeverisje që e bëm sot ta realizojmë me bashkëqeverisje pas 9 nëntorit me kryetarin Sulejman Meholli dhe drejtorët e cilët do të bëjmë punë të mbara e të mira për qytetarët e vushtrisë, pa dallim, të cilën e duam shumë dhe ajo na do, deklaroi ai. Ndërsa Tahiri ka theksuar se ky koalicion nuk është kundër askujt, në emrin tim dhe të degës së LDK-s, më lejoni të ju falenderoj për prezencën dhe të them se ky koalicion dhe marrëveshje nuk është kundër askujt, por për qytetin dhe qytetarët. Duke qenë besimtar, unë besoj se e mira duhet të kthehet me të mirë, ka deklaruar Tahiri. Sipas rezultateve zgjedhore në këtë komunë, VV-ja mori 26.28% të votave, ndërsa LDK-ja 21.62%. Megjithatë, më së shumti vota i ka fituar Partia Demokratike e Kosovës me kandidatin e saj Ferit Idrizi, i cili mori 38.08% të votave. Idrizi ka qenë gjithashtu kryetari i komunës deri tani. Sa kaq, Lidhja Demokratike e Kosovës ka reaguar përmes një komunikate për media në lidhje me nënshkrimin e koalicionit me lëvizjen vetëvendosje në vushtri. Sipas njoftimit thuhet se kandidati i saj për kryetar të kësaj komune, Xhafer Tahiri, ka ndërmarrë hapa për të formuar këtë koalicion pa miratimin e partisë. Në komunikat, LDK-ja njofton antarësinë dhe opinionin publik se nuk ka autorizuar dhe nuk autorizon asnjë koalicion lokal pa ndjekur procedurat statuare të partisë. Lidhja Demokratike e Kosovës njofton antarësinë e vet dhe publikun e gjerë se nuk ka autorizuar dhe nuk autorizon asnjë koalicion lokal pa ndjekur procedurat e partisë. Veprimet e kandidatit tonë në vushtri për të lidhur koalicion me një parti tjetër janë veprime individuale, të papranueshme dhe në kundërshtim me procedurat statuore të Lidhjes Demokratike të Kosovës, bëhet me dije në njoftim. LDK-ja po ashtu sqaron se vendimet për koalicione apo bashkëpunime do të merren vetëm pas një analize të performancës së kandidatit dhe degës në këtë komunë. LDK-ja pret që fillimisht të analizohet performanca e kandidatit dhe e degës së vushtrisë dhe pas këtyre hapave të marrë vendimet përkatëse, bëhet me dije më tej. Partia po ashtu e quan veprimin e kandidatit si të pavlefshëm dhe në kundërshtim me parimet e saj të brendshme. Veprimet e tjera, sikurse ky i sotmi, janë pa ndonjë vlerë dhe në kundërshtim me praktikën demokratike të LDK-s. Si të tilla, ato do të marrin trajtim procedural sipas statutit pas përfundimit të garës lokale, thuhet në njoftim. LDK e përmbyll komunikatën duke ritheksuar se aktualisht është e përqendruar në fushatën për balotazh dhe jo në marrëveshje me parti të tjera. LDK-ja tani është e fokusuar në garën e saj elektorale të balotazhit dhe jo në garën e partive të tjera, theksohet në fund të njoftimit.